tani jemi në studio në pjesën e dytë të emisionit. Ditën e mërkurë, në datën 4 korrik, ora 11:01, pati Shqipëria, kryesisht Tirana, epiqendra ka qenë në gjirin e Lalzit, por edhe Kavaja apo Durrësi përjetuan në lëkundjet e tërmetit 5.1 Richter. Dhe më pas u shoqëruan nga pas goditje, por që shkaktuan panik tek të gjithë banorët, tek gjithë qytetarët. E për të folur për këtë, po për të marrë një informacion më të gjerë dhe më të përgjithshëm për tërmetet, në mua studio është profesor doktor Rrapo Ormeni, sizmiolog. Zoti Ormeni, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Do të flasim pak dhe për të sqaruar në detaje për Shqipërinë, se e rrezikuar Shqipëria nga tërmetet, po duhet ta nisim nga e mërkura, 4 korriku, në orën 11 paradites, teksa të gjithë ishin në aktivitetin e përditshëm tyre ndjen lëkundjet e forta të një tërmeti. Ju vetë si e përjetuat fillimisht, sepse ju ishit në zyrën tuaj? Po, aty pranë zyrës ishte me të vërtet një tërmet i frikshëm, sepse është një tërmet mesatar që i quajmë ne, me magnitudo 5.1 Richter, që do të thotë intensiteti në epiqendër është i këtij tërmeti ishte mbi 6 ballë, është një tërmet që u ndije në një zonë të gjerë, u ndije pothuajse Shqipërinë Veriore, Shqipërinë Mesme, Jugore, jashtë kufiri, si në Malëzim, Maqedoni, Kosovë e tjera, për arsye të energjisë këtij tërmeti, magnitudës ishte 5.1, po dhe për arsye të thellësisë, sepse kishte një thellësi, nuk ishte shumë i cekë, domethënë thellësia ishte rreth 18 kilometra, dhe sa më e madhe thellësia, aq më e gjerë është ndjeshmëria e tij. Kuptohet që kur tërmeti është edhe më i cekët, tërmetet cekët quajmë 5 km apo 10 km, në këtë rast kuptohet që edhe dëmet janë më të mëdha, sepse sa më afër sipërfaqësore, aq më shumë energji vetet e objektet që dëmton ato. Në këtë rast edhe thellësia ka ndikuar që dëmtimet të jenë më të vogla, por ndjeshmëria të jetë në një shkallë më të gjerë. Ju e cilësuat si një tërmet nivelit mesatar, apo jo, 5.1 me magnitudë 5.1 Richter, që do të thotë duke nisur, ka një kufi që kur fillon, aty ku nisin edhe më pas pasojat me dëmtime. Pra, deri në 5.1 është? 5.1 është kufiri, domethënë, që në këtë rast kuptohet në varësi të thellësisë që ka tërmeti, por edhe në varësi të truallit të zonës epicentrale, vjen pastaj intensiteti. Intensiteti është efekti që si ndihet ai nga njerëzit dhe dëmtimet ose pasojat që psojnë godinat si pasojë këtij tërmeti. Kështu që një tërmet me një magnitudë të caktuar ka intensitet të ndryshme, sepse ka efekte të ndryshme. Një tërmet me magnitudë 5 mund ta ketë intensitetin 6, por kuptohet kur ai është i cekët mund ta ketë edhe 6.5 ose edhe 7, edhe në truale më të dobta. Flasim aktualisht për këtë tërmet që përjetuam të gjithë mërkurën, paraditën e smërkurës. Me çfarë lëvizjes u shoqërua ky tërmet? Sepse u fol shumë edhe nga të intervistuar thjesht që ne kemi komunikuar këtë lëvizje të intensiteti majtas, djathtas, lart, poshtë, si ishte zoti Ormeni për ta kuptohet në këtë rast këtë tërmet lëvizja domethënë si ndihet ai nga njerëzit varet nga hipoqendra e tërmetit, domethënë e cila nëse je afër tërmetit kuptohet që je mbi të, domethënë dhe atëherë lëvizja është ndihet nga lart poshtë. Nëse je më larg, tërmeti i epiqendra është larg, atëherë lëvizja është në godina, domethënë efekti në godina është horizontal. Kjo është arsye që domethënë ka ndodhur që në tërmetet të largët, kuptohet që kanë qenë magnituda të mëdha, efekti ka qenë më i madh edhe në largësi të mëdha, por në ato qytete ku ka pasur ndërtime të larta, siç ka qenë qyteti i Meksikos, me gjithë tërmeti ishte 100 kilometra larg, dëmtimet u shkaktuan aty edhe për arsye të truallit, por edhe për arsye të lartësisë së madhe të godinave. Për ta bërë pak më të afërt këtë bisedë, këtë intervistë, zoti Ormeni, në momentin që u ndjen lëkundjet e tërmetit, ju thatë se ishit jashtë të zyrës? Po, diku aty jashtë zyrës. Po, si e përjetuat dhe sa panik pat tek njerëzit? Çfarë u bën ato çaste, sepse ne pam të gjithë institucionet u boshatisën, të gjithë dolën jashtë, apo jo?
ishte si një formë tërmeti është një ndjesi e frikshme. Sado që ti thua është njeriu që ai që nuk e ka ndjerë vetë tërmetin, nuk e i duket si diçka, domethënë nuk e imagjinon dot, kurse ai që ka përjetuar një tërmet fort dhe ky që një tërmet mesatar, ata që kanë përjetuar këto e dinë ndjesinë e frikës që shkakton ky. Dhe vërtet, edhe unë atë kohë që isha, të gjithë dolën jashtë nga lokali. Për shembull, unë isha diku aty afër institutit dhe menjëherë po hyja në zyrë, kurse të gjithë tjerët po dilnin. Është normale që kjo është dhe këshilla. Ju mërkohet për të parë se konkretisht jemi në brendësi, domethënë për të parë situatën, për të parë lokalizimin e të gjitha parametrat që kanë tërmetin, sepse atje shpunoj si që rri pa ndërprerje. Nuk ndërpritet asnjëherë, domethënë monitorimi i aktivitetit sismik atje dhe ndërkohë pastaj për një herë brenda një periudhe shumë të shkurtër, domethënë 3-4 minuta shudhan gjithë parametrat për këtë tërmet, epicendra, thellësia, magnituda. Kjo është e rëndësishme. Ju vetë përjetuat frikë kurioze jam. Kuptohet, njëri, si çdo njëri tjetër, unë ashtu do të thënë. Duke qenë se i dini edhe këtë pjesën e pasgoditjeve, jo të gjithë e dinë, mund ta quajnë si një tërmet tjetër që mund godasi. Pastaj njëherë mbas goditjes parë, rreth pak sekonda ishte mbas goditje, pastaj ishte mbas goditje tjera dhe unë për një herë kuptova tipologjinë e këtij tërmeti, që ky është një tërmet kryesor që shoqërohet nga pasgoditje dhe pastaj duke parë edhe madhësitë e këtyre mbasgoditjeve që mbas 7 minutash ishte 4.2, pastaj fillon duke u zvogëluar e tjera, edhe nga ritmi i tyre kuptova që kishim bënim me një tipologji tërmeti që kemi goditjen kryesore dhe mbasgoditjen, sepse tipologjitë e tërmeteve janë disa. Mund të kemi disa tërmete me të njëjtën magnitudë, 5.1, mund të kemi 3-4 dhe këto compound që tërmete të përbërë, mund të kemi disa tërmete jo të kësaj matësie me matësime të vogël, por që janë gjithë një lloj, domethënë magnituda 3.5 ose 3 tjera, këto që janë swarm ose grumbull i tërmetesh. Mund të kemi dhe tërmete të cilët kanë një paragoditje, pastaj japin goditjen kryesore, pra në disa tipologji tërmetesh. Pra ka një formë paralajmëruese. Ka një formë, domethënë që unë kuptoj se si do të jetë ecuria më vonë. Kjo është arsyeja që për shembull unë shpjegova që kjo ligjësia e këtij tërmeti është e tillë, domethënë që ai do të vijë duke ushuar sepse merrin shumë nga institucionet ndryshme që thoshin panik i madh edhe të tjera. Zoti Ormeni, sepse në fakt ka edhe jo informim të duhur, ndoshta edhe për publikun, shumë fush mund të pyeste një formë parashikuese për tërmetet edhe pse tërmetet nuk parashikohen, por sa e rrezikuar është Shqipëria, sa e rrezikuar është vendi ynë nga tërmetet. Do të ti zonën sismike, si gjendemi me zonat caktuara. Kur thua se parashikimi është një fjalë e përgjithshme, domethënë ka disa aspekte dhe aspekt nga parashikimi i tërmeteve kuptohet parashikimi i afat mesëm ose afat gjatë, ose përcaktimi i zonave sismike, përcaktohet dhe rreziku sismik. Parashikim në kohë nuk ka, kurse parashikohen zonat ku bien tërmetet, parashikohet dhe magnitudat ose energjitë maksimale që çlirohen në këto zona, ose magnitudat maksimale të tërmeteve në këto zona. Atëherë duke ditur këto, bëhet e mundur pastaj që të veprohet në lidhje me mjedisin ndërtimor. Ndërtimi në këtë zonë që është një zonë aktivisht sismike dhe me këtë tërmet maksimal, atëherë edhe ndërtimet merren masa mbrojtëse në mënyrë që të rezistojë këtij tërmeti që vërtet tërmeti të bjerë, por duke ditur që zona është e tillë, bëhen ndërtime të mira dhe atëherë nuk kemi dëmtim në tërmeti. Kjo është më e mirë bile dhe se parashikimi, po të ndërtosh domethënë mirë. Mirë, i ndërhyj pak këtu ke pjesa e ndërtimeve. Në fakt sa përgjegjshmëri ka lidhur me ndërtimet, sepse ka shumë të dhëna, apo ka shumë dyshime që sidomos pallatet e reja nuk kanë sasinë e duhur të betonit, për shkak si është e vërteta? E vërteta është varet nga firmat zbatuese ose nga ato që mund të kontrollojmë. Ne jemi institucion që bëjmë domethënë monitorimin e aktivitetit sismik, atëherë u jepet informacion nëpërmjet hartave, bën studime pastaj të detajuara për troje të ndryshëm dhe po të zbatojnë këto kritere, atëherë godina do të jetë varet pastaj nga zbatshmëria që nuk është në varësinë. E kuptoj, patjetër, pa diskutim, nuk është në varësinë tuaj, sigurisht, në varësinë e institutit, po më tepër kam tek pjesa informohen. A ndiqet një procedurë fillimisht për të... procedurat caktuara, janë të gjithë korrekt lidhur me këtë? Janë të ligjëruara me ligj, domethënë që ata janë detyruar të ndjekin me letra me të gjitha, po pastaj zbatimi është tjetër hall që ndjek shteti. Po me syrin tuaj, a ka ndërtime në Tiranë, por jo vetëm, edhe në qytete tjera që janë jashtë këtyre parametrave dhe që rrezikohen nga tërmetet? Në përgjithësi janë
është serioze sepse e din që këtë bësh me rrezikshmëri dhe në përgjithësi janë, domethënë, ndërtimet bëhen me parametra. Kur do të rrezikohej Shqipëria nëse do të merrnim një tërmet të cilit nivel? Ju e thatë kufirin, ishte 5, 5.1 magnitudë. Për shembull, kur mund të kishim dëme? Dëmet mëdha që shkaktohen, dëmet fillojnë që nga ky nivel magnitude mbi 5 riter, kuptohet që varet pastaj nga cektësia, po që i cekt tërmeti një, po që afër zonave të banuara, se kur është në një zonë që është e pabanueshme, kuptohet që aty s'ka çfarë të dëmtoj. Pra, varet nga cektësia, varet edhe sa afër zonave të banueshme është dhe këto zona të banueshme në çfarë truesh janë, domethënë ndryshe ka truallin Tirana, ndryshe ka Durrësi apo zona të tjera. Por dëmtueshmëri të madhe, shkallë të madhe dëmtueshmërie shkaktojnë tërmetet 6 riter. Tërmetet 6 riter i bie që intensiteti të jetë 8 deri në 9 ballë. Dhe tërmetet 6 riter janë ata që shkaktojnë dëmet të mëdha. Por mbi 5 riter dëmtimet fillojnë dëmtimet. 5.5 kuptohet pastaj varet nga këto parametrat që tash unë edhe dëmtimet pastaj mund të jenë të konsiderueshme. Për shembull, po të marrim këtë zonën e Durrësit, e cila është një zonë aktive, ka qenë historikisht aktive. Arsyeja është sepse tërmetet shkaktohen nga përplasja e pllakave kontinentale. Dhe studimet e sismicitetit për vendin tonë kanë treguar se shkaku i tërmeteve është përplasja e një mikropllake, se përveç pllakës afrikane që përplaset me atë euroaziatike, kemi dhe pllakat vogla ose mikropllaka, siç është ajo e detit Adriatik, e cila në lëvizjet e saj vjetore bën kolizion me origjenin me tokën dhe si pasojë e kësaj aty ndodh sforcime në buzët. Dhe kjo është arsye që bregdeti Adriatik-Jonik është një brez tërmetor aktiv për vendin tonë. Si përsa i përket shpeshësisë të tërmeteve, po ashtu përsa i përket edhe magnitudës së tyre. Në këtë brez kanë rënë tërmetet fuqishme, në Shkodër, historikisht, tërmetet në vitin 1905, apo tërmeti më i madh që është tërmeti në vitin 15 prill 1979 në afërsitë të Ulqinit, ka rënë tërmeti në Durrës, që në vitin 1273 ka një tërmet shumë i madh, përcaktuar magnituda mbi 6.6 riter, cili ka rrafshuar në atë kohë komplet Durrësin, por kanë rënë dhe 6 tërmetet mbi 6 në Durrës, historikisht më vonë, deri në shekullin e kaluar, ka rënë i fundit me këtë magnitudë në 17 dhjetor 1926, me magnitudë 6.0, intensitet në epiqendër afërsisht 9 ballë, që ka bërë dëmtime në atë kohë Durrësit dhe të Shijakut. Duke u ndikur me kujdes, ju përmendet se çdo vit Shqipëria ka tërmete 4 apo mbi 4, me magnitudë mbi 4 Richter, ndërsa një herë në 3 vjet është ky i ngjashëm pra me atë të mërkurës. Kur ka qenë për Shqipërinë më i fundit i ngjashëm me atë të mërkurës, të ditës mërkurë? Po. Këto tërmetet, tërmeti i këtij 5 riter, domethënë përsëritet një herë deri në 3-4 vjet, dhe tërmeti i tillë ka qenë tërmeti në 2014, në 19 maj, tërmet në Belsh, me këtë magnitudë që shkaktoi në Elbasan. Pastaj ka pas, domethënë që në 2001 ka pas disa tërmete që kanë ndodhur, për shembull siç është tërmeti i Leskovikut në 2004 me magnitudë 5.2 riter, apo ka qenë tërmet tjetër ka qenë në Kudës në 2006, apo tërmeti i Thethit në Tropoj në 2010 me magnitudë dhe të këtij niveli 5.1, dhe tërmeti pastaj i Elbasanit dhe ky tërmet që sa. Unë vjoj të insistoj tek pyetja për Shqipërinë, cilat janë zonat sismike më të rrezikuara? Po si që theksova dhe më parë, zona e parë është zona e bregdetit Adriatik-Jonik, që përfshihet Shkodra-Durrësi, Vlora, deri në Sarand. Kjo është një brez i fuqishëm, sepse është në ballin e origjenit, në front të goditis, dhe aty kuptohet sforcimet janë më të mëdha. Por është dhe një brez i dytë i fuqishëm, ku kanë rënë tërmetet fuqishme, po është dhe shumë aktiv për sa i përket numrit të tërmeteve ose shpeshësisë së rënies së tërmeteve, është një brez tërthor që është Vlorë-Lushnje Elbasan Durrës.
Edhe në këtë ka rënë tërmetet fuqishëm në Vlorë, ka rënë tërmetet në Lushnje në 159, tërmet me magnitudo 6.0, në 160 në Fier, tërmet me magnitudo 6.1, dhe pastaj tërmet tjetër këtu ka qenë tërmeti 1967, një tërmet i fort në Dibër, me magnitudo 6.7. Bile më vonë ishte vlerësuar 6.8 dhe ka pas dëmtime të mëdha në atë kohë në qarkun e Dibrës, Elbasanit e tjerë. Në rast tërmeti, për të gjithë ata që na ndjekin dhe për të dhënë një informacion, çfarë duhet bëj një individ? Kemi dëgjuar të gjitha ato pjesën që duhet të rish poshtë fasadës së derës? Gjëra formate të njohura, domethënë tërmeti ndodh për disa sekonda, zgjat disa sekonda, kështu që në momentin e parë që ashtu domethënë instinktivisht ose duke dëgjuar disa herë krijohet shprehja që duhet vendoset në një objekt fort, që në rastin konkret është tavolina. Dhe pastaj domethënë duhet të ruash qetësinë, kjo është kryesorja. Duhet të ruash qetësinë dhe të vendosesh në një objekt fort. Mbasi ka kaluar goditja e parë, atëherë mund të ndërmarrësh veprime, sepse siç e thash, varet nga tipologjia e tërmetit. Mund të jetë një tërmet me një tipologji që kjo ka qenë para goditje e një goditje tjetër. Atëherë e mira është mbyllësh pajisjet elektrike dhe të dalësh menjëherë, të dalësh nga shtëpia kur ka mbaruar goditja, jo në momentin që goditja vazhdon. Në momentin që goditja vazhdon, e para është të vendosësh në një objekt fort, që mos të dëmtosh nga objektet që bien. Gjithsesi edhe të ruash qetësinë nuk është se zgjidh gjë. Sepse do bëhet ajo që është shkuar për të bërë. Megjithatë, ndalemi pak tek pas goditjet, sepse të gjithë nuk e kanë informacionin e duhur. Kanë qenë qindra të tilla apo jo? Që nga paraditja e së mërkurës. Mërkur deri te mbi 550 të tilla. Në çfarë intervalesh kanë qenë këto? Ato vazhdojnë, kanë vijshmëri, po kanë vijuar në vijshmëri, po dëmtësia e fluksit tyre ka ardhur duke u sfokluar. Domethënë kjo tregon që derisa të bënë derisa ndjesh. Vendoset ajo gjendja e ekuilibrit në atë, sepse aty është një thyrje e madhe. Që do tërmeti masa shkëmbore në tokë, domethënë pëson një thyrje të madhe dhe pastaj çliruar energjia që ishte akumuluar për vite të tëra dhe kjo pastaj nuk është çliruar e gjithë energjia, derisa të çlirohet ajo do të çlirohet në formën e këtyre pasgoditjeve. Edhe sa ditë derisa vendoset ekuilibri. Këto zgjasin disa ditë ose edhe disa javë, varet në tipit. Gjithsesi, disa pasgoditje kanë qenë më të forta se të tjerat, edhe pse jo në linjë. Po kuptoj se për shembull djeve ose mbrëmjen e djeshme ka qenë një goditje mjaft e fortë. Parmbrëm. Po. Sepse tërmeti kanë ligjësitë e tyre, domethënë, edhe ligji i shuarjes mbas goditjeve kanë ligjet e tyre të përcaktuara, po dhe mbas goditja kryesore, mbas goditjet kanë një magnitudë që gjithmonë është një më e vogël, 1 deri 1.3 më e vogël se goditja kryesore. Kjo ishte 5.1, kjo ka qenë 4.3, domethënë gjithmonë janë në një nivel domethënë më të ulët, afërsisht 1 më të ulët se sa goditja kryesore. Kjo është arsyeja që edhe këto mbasgoditjet e këtij tërmeti vetëm janë dirë, por nuk kanë pasur efekte, sepse kur ajo ka qenë 5.1, kjo ka qenë 4.3 me madhja. Por ndonjëherë mbasgoditjet janë të rrezikshme kur tërmeti është i madh, sepse nëse është një tërmet me magnitudë 6.2 riter dhe mbasgoditja është 5.3, kuptohet që më e madhe se ky, duke ditur që goditja kryesore i ka dëmtuar godinat dhe ato janë gati edhe me një goditje tjetër ato rrëzohen më keq, domethënë ato shkaktojnë ndonjëherë dëme më të mëdha dhe se goditja kryesore. Por në raste kur tërmetet kur janë magnituda është më e madhe, domethënë me nivele mbi 6. Aq shumë panik ka patur kjo qytetare të fakt sa edhe këtu në News 24 ka patur telefonata të shumta ku është pyetur nëse do të ketë tërmet më pas në çfarë intervali ore mund të jetë ky tërmet, ka patur edhe nga këto sepse janë njerëz të shqetësuar. Sigurisht ne po bëjmë këtë bisedë për të sqaruar të gjithë që tërmetet nuk është se parashikojnë, të gjitha kanë qenë pas goditje, njëra më e fortë ndoshta se tjetra, por që sigurisht kanë shkaktuar edhe dëme, zoti Ormeni, apo jo? Ka patur në Mamës për shembull kemi transmetuar kronikat. Shkaktuar dëme. Krisje të tavaneve. Po, krisje të tavaneve, dëmtime të tilla normale për atë nivel magnitude, por unë theksova këtë që në fillim që vërtet tërmeti nuk parashikohet që mund bjerë tërmet tjetër, por nga tipologjia e tërmeti unë sqarova shumë herë që domethënë ato do të vinë duke shuar që mos të ketë më panik, mos të kishte. Sa sekonda zgjati? Ishin brenda 6 sekondshit apo më pak? Po, ishin zgjat tërmeti disa sekonda, 10 sekonda e kështu.
Pra, ne nuk mund të flasim për një Shqipëri e cila është rrezikuar si zonë sismike në formë problematike, apo jo? Rrezikohet ai sa ju sqaruat? Si sqaruam. Me kë është e ngjashme Shqipëria? Shqipëria bën pjesë të mesdhe dhe është brezi që fillon që në Kroacia, Malizi, Shqipëria, Greqia, Turqia, domethënë, gjithë to janë, po Greqia dhe Turqia ne jemi në atë brez, po janë dhe më të rrezikuara sepse nëse tek ne llogaritet që tërmeti maksimal është deri 7 riter, atje ka dhe tërmete mbi 7 riter, domethënë që janë kuptohet mbi 7.5 ose janë tërmete shumë të mëdha, domethënë ndonjëherë shkaktojnë dhe katastrofa shumë të mëdha. Duke qenë se jeni në këtë studio, zoti Ormeni, unë do doja t'ju pyesja dhe jam kurioze, si shkon puna në Institutin e Sizmiologjisë? Si vijohet një ditë normale pune në këtë institucion? Jeni gjithkohës me monitorim, apo jo? Sikurse u shpreh madje. Monitorim dhe kërkim shkencor, studim shkencor dhe aty tek sizmologjia është karakteristike veçantë nga gjitha llojet e tjera, sepse ne jemi gjithmonë të angazhuar në punë, sepse aty krijohet një bazë e madhe të nesh, kemi 3 rrjete që këto marrin gjithë informacionin vjen në kohë reale, janë vendosur në gjithë territorin e Shqipërisë dhe kuptohet një bazë shumë e madhe të dhënësh dhe puna jonë është aq e madhe sa nuk na del koha, domethënë kemi ngarkesë pune. Po, sepse në fakt sa herë kemi patur edhe lëkundje tërmet të vogla. Po, gjithmonë ne ato i regjistrojmë, i lokalizojmë, krijojmë buletinet, buletinet, krijojmë katalog. Brenda minutit jepet e dhëna, aq shpejt. Për sa i duhet për t'u përpunuar të dhënat? Domethënë brenda 2-3 minutash kemi dhënë gjitha parametrat. Së pari e japim emergjencave civile për të orientuar ato në mënyrë që ato të dinë, sepse ja ky tërmet u ndje që në Shkodër, ato nuk e dinë ku është epiqendra. Që të orientojnë për të vajtur për ndihmat ose të orientojnë emergjencat e kësaj zone që është aty epiqendra, prandaj aty janë shkaktuar dëmtimet më të mëdha. Për një japim që dëmtimet janë, po pati dëmtime ose po të ishte më i madh janë në këtë zonë, në Durrës. Nuk janë në Shkodër ose në Tiranë që mund të jetë mirë. Unë i falenderoj shumë për këtë bisedë. Asgjë. Faleminderit ju. Ishim në studio me profesor dr. Rrapo Ormeni, sizmiolog, në folëm për tërmetin që goditi Shqipërinë në ditën e mërkurë, pra në 4 korrik, në orën 11 të paradites, folëm për zonat sismike që ka Shqipëria, sa rrezikohet Shqipëria nga tërmetet dhe çfarë duhet bëhet në rast tërmeti. Në fund, ne servirim për ju rubrikën përgatitur nga Riolind Bluzi. Me grupin deri mdekje, me grupin për jetë, me grupin edhe ku jam veç vetë. I'm hustling me grupin, we hustling, move slick, s'mun është me qetë betale. Shpëm të kështu more, mos të nga bëndja. Falë, nga mbrapa mu duke ta mamë si një miku jetë. Që janë këto që bën orën artimit? Kujdes, ha? Bukur, bukur, valeja, kur kërët e thor kadeja. Bukur, bukur, valeja, kur kërët e thor kadeja. Më shatë të tërë trazoj, po mori atë që dishë. Ju keni vlajnë e trafikantit dënuar, ministrë Brendës, hani, pini, nga gjesit dhe rindajt për të. Qanë standardi keni? Alo, alo, ambulanca, alo, alo, ambulanca.
Të ndihmojnë, ta bëjmë me turne. Apo jo? Po jeta detajiste sa përgjigja e parë, e që ta rifillojmë. Ta rifillojmë me të Ta rifillojmë. Tërmetet ban kjo qika, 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 qika. Tërmetet ban kjo qika, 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 qika. Tërmetet bojna. Tëra, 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 tërmetet bojna. O djalë dit për jashtë, qoll dit për jashtë, qoll dit për jashtë, qoll dit për jashtë, qoll ma hajtë tuk. Tjere familja jo dhe keni pra isë e qashtë në atë, fletu, ty ma po tregoj, Eksperiencë basesh nuk kam, edhe njerë tjere mos ndërry fare dhe mere fjallën vetëm kur t'vje rrada dhe kaq. Siç e kërkon është shumë mirë mbas. Dit për jashtë. Ore ti flerë, se s'ke sjell ti nuk të më autograf tjerës. Si gjenerum. Me News 24 ju ndoqët emisionin Kjo Javë të nderuar shikues, transmetimin e cilit e gjeni sot në mbrëmje pas orës 23, por edhe nesër në mëngjes. Për gjithçka tjetër ju mund të klikoni në balkanweb.com, websajti ju në internet ku mund të azhurnoheni minut pas minuti me lajmin më të fundit, por në Facebook profili Kjo Javë me Nisida Tufen, sikurse edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube News 24 Albania, aty gjeni emisionin Kjo Javë. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, minuta kofshim të shtunën e ardhshme.